Këto fakte duhet ishin prezentuar qartë në raport. We do not expect UNMIC to tailor its reports to suit political desires and aspirations of any involved parties. On the contrary, we advocate for the reporting that is grounded solely on facts. Ne qëndrimin ton e paraqisim të bazuar në fakta. Additionally, credible reporting does not imply neutrally and or por edhe një raport i sakt nuk përmbush dot dhe nuk rregullon dot nevojat e serbëve të Kosovës. As mandated by this esteemed body to clearly and loudly oppose any attempt to threaten the civilian population in the province. We also believe that the report needs to be on concrete measures that the UN Security General Special Secretary Dunën e Prishtinës në persekutimin e serbëve. Ajo që dua t'ju kujtoj juve është se është një detyrim për të garantuar një jetë të sigurt në Kosovë. Por rezoluta 1244 thotë qartazi se që të arrihet një zhvillim i demokracisë dhe institucioneve nevoji është kusht jeta paqësore për të gjithë qytetarët e Kosovës. Më lejoni t'ju kujtoj this document was enacted precisely by the UN Security Council representative on 15th of May 2001 and in accordance with mandate outlined in UNSC Resolution 1244 via Regulation number 2001-9 and it remains legally binding. Furthermore, Chapter 12 tregojnë se constitutional framework states as follows. Pikat e rezolutës 1244 janë ende të detyrueshme. Under this constitutional framework shall not affect në bazë të këtij modeli kushtetues SRSG to ensure full implementation of UNSCR 1244 including pala kosovari duhet të plotësoj të gjitha kushtet e rezolutës përfshirë marrjen e masave dhe për të vepruar në kuadër të rekomandimeve të OKB-s dhe statuseve të saj. Duhet të marrë fund persekutimi motivuar etnikisht. Nëse Prishtina në vend që të jap justifikime përse dështoi në përmbushjen e këtyre kushteve, pala kosovare duhet të shohë me vëmendje persekutimin dhe përndjekjen e serbëve që po ndodh në terren. And attacks against civilians within Pristina's campaign of their persecution. No even once tragic development in Banjska village of 24 September were mentioned. That is why I need to reiterate what I said. Rithëksoj atë që kam thënë më parë në mbledhjen emergjente të Këshillit të Sigurimit, se ato veprime ishin pasojë e persekutimeve të qeverisë Kurti ndaj civilëve. Kjo ngjarje nuk mund të përdoret si alibi për të persekutuar serbët, gjë që ndodh çdo ditë. Më lejoni të kurtoj se për më shumë se një vit, Republika Serbe ka paralajmëruar vazhdimisht